Qysh me bo travel video? Sa një parë që kështë thoni shkon me njoft kamerën tone. Do me thonë me i ditë komplet settingsat e kamerës tone. Me ditë qysh me përdor ISO, shutter speed, aperture, ose me përdor edhe picture profiles, sidomos nëse të përdor kamerë e ki mundësim për me përdor picture profiles, që ta mundëson ma vonë për shembull me bo color grade qysh dënte. Mundesh me bo color grade sikur në film aksion ose diçka ma ftoft, mundesh me bo color grade sikur në këtë rast unë që jam deti me bën ngjyrat më të ngrahta. Tani për shembull ki edhe lloje të ndryshme të lensave. Unë kam për shembull një lens që është 18-105 mm, që ata mund me përdor për vloga, po e kam edhe qëta që është në kamerë, që është 30 mm 1.4, që do me thonë 18-105 f4 e përdori për shembull shumicën e kohës ditën. Po atë tjetrin që është 1.400, kjo që është në kamerë, këta më me përdor më shumë për notën, që me shfrytëzu qatë lens maksimum. Edhe në telefon mundesh me shfrytëzu settingsat komplet, do me thonë night mode, panorama e këta që i kanë, mundesh me provu me shfrytëzu, pse jo. E dyta është slow motion edhe fast motion. Kom po shumica që i përdorin, po kanë herë ja nisin edhe me tepru të përdor për shembull slow motion, tankohen ose fast motion. Duhet me bën raste caktuar. Për shembull jetu gjujt prej një kodre me një ujë, edhe ti nuk duhesh me bë komplet slow motion edhe tu vrapu s'disa se bëhet bajat. Kështu që mundesh me bë fast motion të nga, edhe momentin që është në ajër me bë slow motion. Do me thonë me përdor slow motion në raste caktuar ku impakti është më i madh. Me përdor different angles ose konte të ndryshme. Qysh tash më herë për shembull i ki 2-3 lens ose veç edhe me një lens. Nuk është paqore gjithmonë me i bo videot prej synit njëris. Ata dikur janë nisin edhe mu bo edhe baja. Pamja mundet më do shumë normale që secili e ban. Kështu që mundesh me provu për shembull me ngjëzu prej poshtë, prej nalt, me shku për shembull me një vend ku nuk shkojnë krejt edhe me ngjëzu krejt prej anës tjetër. Përgjithësi pi bën që me përdor kënde ndryshme, sa më shumë edhe mos më bu bajat veç prej një këndi. Tipi 4 është muzikën me gjetë duhur. Ka plot video që për shembull janë travel video edhe ja futja çat një muzikë komplet ndryshe që hiç nuk i shkon, ose zhondrën e çat komplet ndryshe prej vibe-it që është në çat video. Kështu që është mirë me ja përshtat gjithmonë muzikën, se muzika e ndreq videon ose e priq videon. Është kryesorja. Edhe mundësisht me gjetë muzikë që s'ka copyright, se çfarë edhe Instagrami edhe Facebook janë tu i fshi, edhe nëse çati për çef edhe s'ki me pos përfitime për çasti videos, atëherë copyrighti mund të më ta fshi videon komplet. Kështu që të keni kujdes. Tipi numër 5 është me stabilizu videon. Kërkush për neve nuk kena qef me po video që dridhin edhe që s'janë të mira. Kështu që ju që keni kamera sidomos, është mirë mos me e dridh dorën edhe me pos video qeta. Se telefonat që tash janë të po stabilizim shumë të madh, edhe me telefonat nuk është problem. Amo me kamerat me pos kujdes. Nëse veç i ke bo videot edhe ki dridh me për momentin, mundesh me këshy një tutorial që e kom bo qysh me stabilizu videon, e ki qëtu dikon nalt, edhe këqyre stabilizoje edhe postaje. E gjashta, tregoje një tregim. Kreti kena qef video që janë shkurta, për shembull 1 minutë, 2 minuta që janë veç montazh. Po kanë herë ata edhe din mu bo bajat, kështu që është mirë me shti një tregim, për shembull prapaskenat e çasoj videos që ti e kon. Do me thonë për shembull jetu e bo një vlog ose jetu hongër boka diçka mundesh me bo prapaskenat se qysh jeni tu kalu ose dikon keni shku me një ambient e kallzoni se qysh është moti, kush ka fol diçka interesant, që mos me lën veç montazh epike. Me marr domethënë skenat ndryshme, edhe është mirë me ngjëzu sa më shumë, me ngjëzu edhe kur s'ki nevojë, për shembull, se mundesh gjithmonë me i prej montazh, nëse s'don me qit se çat. Amo momentin që nuk e ngjëzu boll, atëherë ki mungesë edhe vlog ose çaja video që ki me bote, mund të më dalë shumë e shkurt, pa detaje të ndryshme. E shtata, lëviz si mjeshtër. Që bi bjen mos me bo gjithmonë video veç statike. Është mirë gjithmonë me lëviz, me bo video për shembull prej anës djathtë, anën e majt, prej poshtë, nalt, me bo lëvizje para mas. Që bi bjen videoja me po sa më shumë dinamik, edhe mos më bo bajat veç i njëjti sen më kon veç statik. Se edhe video statike mundesh mi bo masanaj për shembull me lëvizje, montazh, po ka njëherë më të mira dalin kur lëvizën direkt në kamerë. E teta, mundesh me bo edhe color grade. Që thashë edhe më herët në kamera e ki mundësim për picture profile, që do me thonë mundesh me ngjëzu në flat mode edhe me bo një color grade tona. Edhe video gjithmonë dalin shumë ma profesionale. Tipi tjetër me përdor efekte ku duhet, që do me thonë për me spajsirat videon ose me bu ma interesant mundesh me përdor glitcha, transitions, sound effects, po me i përdor vene ku duhet. Për shembull transitions ose tranzicionet përdoren kur jetu kalu prej një video në tjetër, po ju me përdor tankohen transitions që me e tepru edhe me përzi videon, mos me lën hapësirë audiencës me këshyrë se ku çka është ndodh.
Sound effects për shembull kur je afër ujit, për shembull ndeti, mundesh me çtu një sound effect afër ujit, një jet ski ose njerëz të folin në background. Çdo sen që mundet në ambient me pas një zot që mundet njëri me një, është mirë me ashtu si sound effect edhe video del më e plot. Edhe e fundit është audio, do me thonë gjithmonë siguroje me pas një audio të mirë edhe kur të folsh. Edhe e fundit është audio, do me thonë gjithmonë siguroje. Inshallah në këtë rast për shembull ka qenë audio e mirë, se audio ta ndrejsh videon edhe audio ta prish videon. Audienca gjithmonë preferon me pa një video, edhe nëse është me kualitet dop, audiencit e ketë mirë, audienca e këshyr deri në fund. Po nëse audio sa dush më kone mirë, nëse video për shembull sa dush më kon e mirë, nëse audion e ka të keqe, njerëz nuk kanë me këshyr, mund me këshyr 1 minutë 2 edhe e nalin komplet. Edhe në fund një bonus tepër unë mos më djeg dilli kush vjen ndeti se unë më u koll, kështu jam koll edhe dje. Edhe çike ka video, shpresoj që ka pëlqyer. Nëse ju ka pëlqyer bëni like, po që do na më mbështet channelit me pa sa më shumë si tutoriala, mundesh me bë subscribe edhe na shihim në videon e ardhshëm. Peace out. Ja, livrit ashton, çish bosi. Çish më keni palë. Shumë bash përballë keni dalë. 1.4, që më me shfrytzu... Që më me... Vallaj, keqë më keni dalë për para. Shuj. Që më me shfrytzu për notën, për shembull 1.4 që... Që do me thonë, për shembull 1.4 që më përdor edhe për foto shumë. Me bashkina, çdo dy qatë. Do me thonë... Mama më se fare, më se mirë. Greja që tanë, se ti Florian e ke qelë, se unë e këmë qelë ma herët. Qa ashtë? Edhe me post videot qeta. Ajë, s'ka lidhe, më sani. Më sani.